Nuses shqiptare i merr flakë fustani gjatë dasmës. Një incident ka ndodhur gjatë një dasme shqiptare në momentin kur nusja dhe dhëndri hyjnë në lokal. Gjatë kohës kur u ndezën fishekzjarret, duket se një shkëndijë e tyre bie në fustanin e bardhë të nuses. Fillimisht nusja nuk e vë re, por kanë qenë dasmorët ata që e lajmërojnë dhe menjëherë kanë ndryrë për të fikur flakët që po hapeshin me shpejtësi. Ndryrja e dasmorëve parandaloi për shkallëzimin e situatës.